Përsa i takon 21 janar, mendoj që ishte një vendim jo i drejtë, këtë e them si juriste, sepse pavarësisht se kallëzimi i bërë nga ministri i drejtësisë kishte bënte me shpërdorim detyre, çka është direkt për SPAK-un si kallëzim. Heqja e kësaj dosje nga SPAK-u dhe dërgimi për delegim në Prokurorinë e Tiranës, prokurori e cila ka 10 vjet që këtë dosje ka në shqyrtim dhe s'ka bërë asgjë. Pasi ne dim që kjo prokurori dhe shumë prokurori të tjera, është ajo që thashë dhe më përpara, gjithmonë kanë drejtues politik të tyre, të cilët i orientojnë prokurori dhe institucionet të tyre, edhe për të hetuar ose jo një dosje. Mos harojmë që pikërisht për dosjen e 20 janarit, Prokuroria e Tiranës ka gati 2 vjet që ka quar një fishek për analizë në Rom të Italisë. Ne ndës ka asë një gjurë. Asë një gjurë, asë ku ka shkuar, asë bërë analiza balistike apo jo, nuk ka asë një informacion. U mendoj që 21 janari është domosdoshmëri në politikën dhe në shqiptarët për të hetuar pasi ka qenë një situatë ku politika është kriminalizuar deri në ekstrem.